Gjakova ishte nikoqire e muzikantit të njohur gjerman Joja Wendt. Sala e madhe e teatrit profesionist të Gjakovës nuk u mbush plot, por ky fakt nuk e pengoi pianistin Wendt që të performojë në mënyrën e tij të veçantë. Interpretoi jazz, pjesë të ndryshme të komponuara për piano dhe gjatë gjithë kohës komunikonte me publikun duke e bërë pjesë përbërëse të performancës. Mbrëmjen e hapi ambasadoria Gjermane në Kosovë Angelika Witz, me njëherë pasaj fjalin e mori kryetarja e Gjakovës Mimoza Kusari Lila, e cila i dha një dhurat ambasadores Witz, me qenë se ishte për herë të parë në Gjakovë. Is there anybody not English speaking here? Do you all understand English? Yes, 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 yes. Humori ishte pjesë e performancës së artistit Wendt. Këtë e filloi kur kuptoi se afër skenës ishte një fotograf. Wendt e ftoi fotografin Shkelzen Regja dhe realizoi një fotografi bashkë me të në skenë. Come on over here. The first time the photographer got photographed. Publiku para artistit Joja Wendt domosdoshmërisht tërhiqet për qenë pjesë e performancës. Pianisti Wendt tha se qyteti ku jeton në Gjermani ka shumë shi dhe njerëzit janë të depresionuar, ndërka që në Kosovë ka parë qiell të hapur e njerëz të buzëqeshur. Prandaj kërkoi që gjakovaret në audiencë të improvizojnë rënjen e shiut dhe bubullimin në mënyrë që atij t'i krijohet ambienti për të luajtur një pjesë që i përshtatet vendit të tij, një këngë shiu. Because it's Olaf's birthday. And it's so nice. Kur Joja Wendt tregoi se antari i bendit të tij Olaf Kasimir ka ditëlindjen, publiku i këndoi atij këngën e ditëlindjes. Këtë qast, Wendt e shfrytëzoi për të përzier muzikën me humor. Pianisti me jazz kaloi mirë në Gjakovë, prandaj publikut i premtoi se do të vijë përsëri në Kosovë vitin e ardhshëm. Who's from Gjakova? Ah, I want to be back next year, okay? And then we do it again here. Tell all your friends. Për këtë mbrëmje artisti gjerman Joja Wendt tha se kaloi për mrekulli. Ati i pëlqeu publiku që reagonte në situatat që krijonte ai. Oh, it was great. We had such a great night. I mean, the audience was so enthusiastic. Ishte e mrekullueshme, një natë e mrekullueshme. Audienca ishte entuziaste dhe mund të them se audienca gjakovare është më e mira nga përvojat e mia që kam në këtë region. Ishte e mrekullueshme se si kënduan bashkë me mua, si e improvizuan shiun. Ishte shumë mirë. Dhe nëse më ftojnë, do doja shumë të vi përsëri këtu vitin e ardhshëm. Ndërkaq ambasadorja e Gjermanisë në Prishtinë Angelika Witz, e cila financoi këtë koncert, nuk pranoi të marrë mbi vete meritat, por për këtë falenderoi stafin e saj. Ambasadorja Witz tha se investimi në kulturë është mënyra më e mirë për të bashkuar njerëzit. Maybe because it's the home city of your president or maybe because he got a very nice invitation. Ndoshta për shkak se është qyteti i presidentes tuaj ose për shkak se kishte ftesë të mirë, çdo gjë është e mundur, por unë nuk meritoj merita për këtë mbrëmje sepse stafi im e organizoi këtë ngjarje. Fokusi i punës time është të investoj më shumë në kulturë. Dua të fokusohem në ndërlidhjet akademike, të edukimit dhe të kulturës. E si do të mund të lidhësh njerëzit më mirë se sa me edukim dhe kulturë. Kryetarja e komunës së Gjakovës, Mimoza Kusari Lila, tha se Gjakova nuk ka pasur më parë një ngjarje kaq të rëndësishme të kulturës. Ishte një ngjarje shumë e veçantë për ne, gjithsesi që në karakterin e muzikës jazz nuk besoj se kemi pasur një ngjarje më të rëndësishme dhe natyrisht një personazh më atraktiv, më kreativ dhe më të njohur në mbar botën.
Joja është i njohur, dihet se mban koncerte në 4 kontinente dhe Nesi Gjakov edhe ambasada Gjermane na kanë deru për së tepërmi që kanë vendosë që përveç Prishtines, Joja Vent and the Band vjen edhe në Gjakov. Deputetja Teuta Saatçia ishte pjesë e publikut në këtë koncert. Asaj më shumë t'i ka bërë përshtypje qasja e artistit ndaj publikut dhe interaktivitetit gjatë të gjithë interpretimit. Me thonë të drejtën, erdha për të marë pjesë në ngjarjet e kulturore të Gjakovës, të cilat i dua shumë, po me thonë drejtën nuk e prita që është bash në këtë nivel. Ishte një muzikant, një virtuoz në piano, një njeri jashtëzakonisht i ofërt me publikun, i cili ishte në gjendje që ta ndes publikun që të komunikon me atë. Me thonë të drejtën, u djeva jashtëzakonisht mirë. It was a sound so beautiful. One more time. Say now, bye-bye, baby. Bye-bye, baby, bye. Okay, one more time. Clap your hands. Go crazy. Freak out and sing the song. Say now, bye. Koncerti i Joja Vent and Band u përmbyll me një këndim të përbashkët me publikun.